Përshëndetje të nderuar zonjat dhe zotërinë, dhe mirë se keni ardhur në emisionin e radhës. Sot të ftuar kemi zonjën Elda Kalaja, juriste, por njëkohësisht dhe menaxhere e projekteve të ndryshme të Lëviz Albania, si dhe Valtrin Asanin, aktor, regjisor. Sot do të diskutojmë në lidhje me ndërturjen e artit dhe debatit për të nxitur shoqëritë, komunitetet tona në funksion të demokracisë vendore. Të gjithë duhet të jemi më të angazhuar. Kjo sepse është në të mirë të gjithëve, në të mirë të komunitetit, por edhe politikës, pushtetit që na drejton. Pasi arroganca shpesh na dëmton. Na dëmton të gjithëve, por mbi të gjitha, të sotmen e të ardhmen e brezave që vijnë. Si qëndron ky raporti mes aktorit dhe regjisorit? Përgjithësisht, vërtetas ne jemi mësuar që në shkollë ta trajtojmë, kemi dashur ta trajtojmë që të studiuarit për regji është i njëjti proces, sepse është i njëjti proces. Është vërtet kështu. Sikurse bën një kurs aktrimi, por ka më tepër, ka mundësinë të bërurit regji, pra të marurit ti përsipër të realizuarit një projekt teatror. Do të thonë është i njëjti proces. Të njëjtat lëndë orë mësimi që bënin flas paktën në atë kohë që kanë bërë me sistemin e vjetër, atë që ka qenë domethënë 4 vjeçar Akademinë e Arteve, që tashmë është bërë prej kohësh Universiteti i Arteve me sistemin bachelor 3+2. Ju keni zgjedhur regjisurën për studimet tuaja, ndërkohë që dhe aktroni. Dhe aktroi, pasi sigurisht e kishim lëndë të hynte tek lëndët profesionale dhe në shkollë mjeshtria aktorit, fjala artistike, të gjithë elementet që bëjnë edhe një kurs drame. Përpos kësaj, plus kësaj, ne kishim dhe domethënë lëndën e regjisurës. Zoja Kalaja, si ju duket kjo ndërthurje mes artit dhe problematikave që kalon shoqëria sot? Në fakt është mjaft interesante, pasi jemi mësuar që pjesët e aktivizmit, të shtrues për parë të proceseve demokratike, ose atë që quhet shumë lufta, në thonjë se ato shoqërisë civile për të shtruar procese, për të performuar më mirë pushtetin vendor, pushtetin qendror, është bërë në forma klasike të tryezave, takimeve, trajnimeve dhe le të themi që njerëzit janë disi të lodhur. Dhe mesazhet ndonjëherë nuk është se shkojnë aq qartë dhe njerëzit duket sikur praktikisht thuajnë të njëjtat gjëra. Ndoshta nëpërmjet arti, si një mënyrë e re, është tërheqëse, mesazhet vim pak më ndryshe, jo aq të mërzitshme nëse mund ta them, dhe audienca është pak më e gjerë. Domethënë audienca e të prekurit të mesazhit që ti do të transmetosh është më e gjerë dhe fle më mirë dhe është më e interes për të ngjallur dhe pjesën e kurreshtjes. Dhe prandaj edhe neve kemi pa me interes që të mbështesim sa më shumë projekte të cilët ishin të frymës të artit, të ndërthurjes të artit për të ushtruar presion ndaj të zgjedhurve, ndaj atyre që paguajnë taksa, dhe besoj se ka qenë një qasje interesante dhe kemi pasur goxha interes nga të rinj, jo vetëm profesionistë siç ishte rasti i Valdrinit, por edhe më gjerë se sa Valdrini, të cilët donin të bënin një lloj ndryshimi duke përdorur pjesën e artit, street artin, aq quhet artin në rrugë, nëpërmjet etydeve të ndryshme, kështu që është gjëja me interes si fush. Në fakt ju keni zgjedhur një pjesë në det të hapur e cila të kthem pak te filozofia e Thomas Hobbesit, që të kujton se njeriu është ujk për njeriu dhe në kushtet e mbijetesës. Diçka të kësaj filozofie thotë edhe Vepra. Vepra është autori Slavomir Mrozek, autor polak, publicist, gazetar i njohur në vendin e tij edhe në Ballkan edhe më tej edhe në Europë, është autori për kthyer në vende të ndryshme edhe të perëndimit. Vepra flet për tre burra të veshur me sqim, sikurse e citon dhe autori, të cilët ndodhen në një trap lundrues në mes të detit, dhe që është e natyrshme që këtu të lind nevoja për të ngrënë, pra për të ushqyer pasi rezervat kanë mbaruar, por këtu hidhet në diskutim për të ngrënë jo thjesht diçka, pra si produkt ushqimor, por për të ngrënë dika. Pra njërin prej tyre, prej këtyre personave që ndodhin në këtë trap lundrues, në mes të detit.
Janë të barabartë mes tyre personazhet? Jo, në fakt autori i ka përcaktuar si i madhi, i mesmi dhe i vogli. Shfaqja në përmasa apo në pozicionin? Më tepër se sa në përmasa, domethënë e gjitha, domethënë si vepër dramatike nga autori është e trajtuar goxha në simbol. Domethënë sepse sigurisht këtu nuk rezulton që dikush të hahet vërtet fizikisht, pra ti prihet një fileto nga kofsha, nga ti hahet mëlçia dhe gjërat kësaj natyre. Pra këtu bëhet fjalë për tre njerëz që veshja e tyre tregon që vi nga një realitet tjetër, ku supozohet që ania e tyre tashmë është fundosur, dhe këta kanë vetur në një copëz dhe në këtë trapin lundrues që thash dhe më përpara. Dhe sigurisht që kërkohet që në këtë rast për të mbijetuar të tjerët, pas të realitetit hidhur për këta, do të sakrifikohet dikush. Fakti që i mendojmë më pas politikanë është pse këta njerëz, mënyrën që caktojnë për të zgjedhur se cili prej tyre do të hahet, janë fushatat elektorale, janë proceset zgjedhore, proceset të votimit, ku në këtë rast, mjeshtërisht, sigurisht si pasojë të qenurit gjamë me eksperiencë të dy personat e tjerë, i madhi është në gjendje të manipuloj çdo proces në këtë rast që kërkohet të jetë i drejt kryesisht nga më i vogli. Pra atëherë i madhi është udhëheqësi. Po të bëjmë biografinë e personazheve, po vim nga një realitet që ky ka qenë udhëheqësi dhe tashmë ta kanë rënë, domethënë ania e tyre e madhe është mbytur dhe problemi është kush, domethënë duhet të gjejmë kush është ai që duhet sakrifikohet që të pastaj të ringrihemi ndoshta të mbijetojmë. Pra, thelbi është ajo që ka trajton autori, ajo që ka kemi rezultuar ne pas analizave procesit gjatë tavolinës që është bërë me regjizorin, me aktorët, sigurisht është postulat mjaft universal që në një rrethan ku është njerëzit ndodhen në luftën për mbijetesë, peshku i madh e han të voglin. Kjo nuk është një filozofi që zbuluam ne tek kjo pjesë, por autori ka zgjedhur një mënyrë shumë të veçantë për ta sjellë këtë realitet. Gjithë jemi të vetëdijshëm në jetën tonë, kush është politika dhe çfarë bëjnë të mëdhejt dhe sa në dorë është fati të vegjëlve përballë këtyre ata që simbolizojnë më të madhe në një subjekti shoqëror që është edhe politika. Në fakt kjo vepër do të vi për publikun e Durrësit me datën 8 maj, apo jo? Me datën 8 maj në orën 17:00, praktikisht shfaqja, do të thonë, dhe gjithë zhvillimi i këtij projekti nuk është për publik të gjerë, ajo në interesin tonë është të kemi publik moshat e reja, pra kryesisht student dhe gimnazist, pra. Por jo vetëm, natyrisht nuk është e mbyllur, shfaqja është e hapur, por kryefjala e këtij projekti në fakt është pikrisht ajo çka do të ndodhë pas shfaqjes, duke qenë se shfaqja, domethënë, arti skenik, pra pse të duhet të sqaroj se quhet art dhe debat. Në këtë rast arti skenik, pra që është teatri, do të shfrytëzohet për të stimuluar më tepër, dhe jam i bindur që kjo shfaqje e bën, atë që do të ndodhë më mbrapa, pra një diskutim i hapur midis të rinjve, edhe një paneli të përbërë nga ish politikan sotëm, përfaqësues shoqërisë civile, gazetar, të cilët do të diskutojnë dhe do të pyeten, gjithë këtë diskutim do të vinë në formën e një debati, midis tyre të rinjve, këtyre të shkollave dhe të Durrësit me këtë panel. Natyrisht kjo do të jetë, kjo do është eksperjenca e dytë e jona me këtë, pasi herën e parë kemi kaluar në Tiranë dhe me gjithë ato frikrat, me ato shqetësimet, me ato stresin e fillim, kur fillon diçka, në fund u kënaqëm sepse rezultoi mjaft suksesshëm. Do të thonë më shumë se sa unë e kisha parashikuar. Pra, edhe kur bëja takimet në përshkolla me natyrisht me ndihmën edhe të Ministrisë Arsimit në bashkëpunim me Drejtoritë e Arsimit rrethëve, më krijuan mundësinë e kontaktit me këto shkolla. Do flasim ndoshta edhe më pas për këtë. Okay. Valtrini është artist dhe si e till e mund pasioni për të biseduar gjatë. Jam dalë përqendruar te kjo gjë gjithë këto kohë. Por do doja t'ju drejtohesha juve. Ju e keni parë shfaqjen, ndërsa ne presim shfaqjen e saj këtë të martë. Si vjen te ju, le të themi, linja e subjektit dhe a gjeni qasje me realitetin shqiptar?
është në fakt është mjaft e është me shumë interes si dram. Jo vetëm sepse unë personalisht e kam ndjekur të gjithë pjesën e udhëtimit të Valdrinit, por edhe të gjithë personat që të paktën që po diskutonin mbas shfaqjes, të duket sikur jetë në një realitet tipik shqiptar. Domethënë shikon atë të sjellurit. Ndoshta Valdrini sqaron që ato janë njerëz të cilët nuk i vesh dot nëse janë politikan apo janë njerëz të thjeshtë, të cilët janë të veshur me sqim, por të gjithë identifikuam në skenë sikur ishin politikan ose të zgjedhurit tanë, nëse mund ta them pak më gjerë, të cilët bëjnë fushata tipike të premtimeve, siç bëhen në të gjitha fushatat tona zgjedhore, të cilët bëjnë një proces zgjedhor ku tre vota hidhen dhe dalin katër, kur shikon që ka persona të cilët i servilosen të mallit të pushtetshmit në mënyrë që ai të shpotojë dhe të kemi një mundësi tjetër, kur shikon se si njerëzit manipulohen me informacionin për shkak që të dalë fitues dhe shikon se si qartazi edhe mashtron, domethënë ku janë tre veta mashtrohet qartazi që jo kjo nuk u tha kështu, ishte për ty, jo për mua, domethënë është një realitet që kam përshtypjen që është kudo, domethënë sidomos në Shqipëri është me mjaft vlerë. Dhe gjëja më rëndësishme është që besoj se kjo lloj drame është mirë që të shikohet nga pjesa të rinjve, sepse shikoj që kjo pjesa mungesës apatisë të rinjve për të reaguar pikërisht tyn që të ketë kaq shumë të mëdhenj. Ka shumë njerëz manipulator, ka shumë njerëz të cilët vendosin jo me drejtësi në pjesën e qeverisjes, nëse mund ta themi, sepse ju lihet hapësira, njerëzit nuk dalin, nuk janë aktiv, nuk kërkojnë llogari, nuk dalin votojnë dhe për këtë arsye i lihet kjo lloj hapësire tyre të mëdhenjve që të manipulojnë të pjesën e të drejtëve në shoqëri. Dhe prandaj dhe mesazhi për të rinjt, sidomos ata tani po afrohen në zgjedhjet në 2019-ën, që janë në kohë të reflektuar që të jenë sa më shumë aktiv në shoqërinë e tyre për të marrë vendime të duhura, për të zgjedhur sa më pak të mëdhenj dhe sa më shumë të drejtë në shoqëri. Ishte kjo apati që ju shtyu të ndërmerrnit dhe ta propozonit si projekt këtë? Po, patjetër që po. Si fillim, domethënë impakti i parë me këtë me pjesën, ne na ndodhi sepse kjo u bën nga një grup të rinj që dikush ka mbaruar më para, dikush më pas shkollën, dhe sigurisht në këto kohë nuk është shumë e thjeshtë për të vënë në skenë në teatrin. Pra shumë pak investohet për teatrin dhe kjo është që s'kemi pse të rrim se është më së ditur për të gjithë. Pra ne na ra në dorë kjo pjesë, të gjithë e lexuam me dëshirën për ta vënë. Mundësitë ishin shumë vogla, mirë, por në kafe, duke diskutuar për pjesën, ne rrodhje gjithë biseda, do më thëmë, shkëputëm nga pjesa, po duke u referuar gjatë gjithë kohës momenteve të pjesës dhe lindi një debat midis nesh. Do më thëmë, këtë impakt e kishte vetë vepra. Dhe sigurisht pastaj me mundësin që unë pa tjetër duhet ta shfrytëzoj rastin, falenderoj Lëviz Elbenjen, e cila atë dëshirën tonë që lindi e bërit mundur. Dhe unë jam shumë mirë njohës për këtë gjërë. Në fakt, si paraqitet situata e të rinjve në Tiranë dhe në Durrës, ku ju keni vendosur të vini këtë pjesë? Po, mund të flas më mirë me, do të them, në të dyja rastet, por i referohem më shumë, do të them, puntatës eksperiencës që kishim në Tiranë. Sigurisht kur shkoja, ja shpjegoja dhe sinopsisin, pra këtë subjektin e veprës, qëllimi, çfarë kishte, për çfarë duhet flisnin, kush janë arsyet, sepse rinia nuk duhet të jetë indiferente ndaj politikës, sepse e kanë edhe arsyet që i justifikojnë sepse janë kaq të distancuar, domethënë pa interes për atë çfarë është politika në vend. Sepse është konceptuar që në momentin që do të merresh me politikë ose duhet të angazhohesh konkretisht, duhet të antarësohesh në një parti, duhet të jesh nga ajo rinia tipike që i shikojnë pas subjekteve të caktuara politike, me flamur, me motorra, me bicikleta, me kutiun, ose na sjell tas një rinj që është kutiun përqendruar tek teknologjia, që është e natyrshme, por pas një lloj interesi që kush është realiteti i tyre përballë kësaj shoqërie, po edhe politike, që për të kuptuar nëse jemi sot aktiv,
apo në çdo kohë aktiv, në raport me shoqërinë do ta kemi shumë më të thjeshtë për të kuptuar se edhe kush janë resurset që mund të pretendojmë nesër pas nesër nga shoqëria apo dhe nga politika. Dhe ato ishin shumë skeptik se këtë desha të them. Domethënë, e shikonin, dakord, ideja të shohin një shfaqje. Dhe e ndjeja këtë gjë. Mirë po, ajo që rezultoi dhe më bëri të ndihem vërtet mirë që në fund të aktivitetit ato ishin komplet me një mendim tjetër për atë që unë nuk kisha folur një javë, dy javë më përpara në takimet që kisha bërë në shkolla. Dhe ai debati shkoi edhe për te asaj orës që ne kishim caktuar dhe më bëri të ndihem vërtet mirë. Gjë që shpresoj shumë që të funksionojë dhe kam bindjen që po e njëjta gjë edhe këtu në qytetin e Durrësit. Në fakt në një herë të rinjtë na befasojnë se i shohim shumë të lidhur pas teknologjisë, pas angazhimeve të përditshme që u merë ndoshta shkolla, studimet, por edhe muzika, dhe na duken disi indiferent, apatik, por ndoshta janë të paorientuar? Janë të paorientuar, sepse, më thëmë, ajo që thashë, ishin skeptikë, ishte munges interesi, jo për atë që u propozova unë, por çfarë zgjidh kjo gjëja? Dhe në një prej klasave nuk më kujtohet, Berdi, t'ju thea pikrisht këtë një fabul që shpresoj mos të gaboha me La Fontaine-it, ndoshta dhe jo, që është ideja kur digjet një pyll dhe të gjitha kafshët përpiqen për ta fikur atë zjarrin. Midis tyre dhe një harabel i cili midis zogjve kishte atë sjepin më të vogël, ai përpiqej që të merrte një pikë ujë dhe ta fikte atë zjarrin. Dhe midis tyre elefanti me kapacitetin më të madh i thotë, tash s'po e fikim dot ne, do të fikish ti zjarrin e pyllit, unë ta bëj timen. Kështu që kam përshtypjen dhe ne që praktikisht ose rezultativisht përfaqësojmë të sotmen apo të ardhmen që janë të rinj, do ta kuptojnë të tillë raportin tonë me shoqërinë edhe me politikën. Duhet të bëjmë patjetër diçka, sepse në momentin që e bëjmë të gjithë sinkron, pastaj ne nuk jemi më ata të vegjlit, ku domethënë ata peshqit e vegjël që prej vitesh, fatkeqësisht, rezulton që... Kur bashkohen peshqit e vegjël e hanë të madhe. Pastaj nuk jemi më të vegjël. Zonja Kalaja, ju prej vitesh merreni me shoqërinë civile përveç angazhimeve në poste të tjera drejtuese. Nga monitorimi i projekteve të cilat po zbatohen anë kënd Shqipërisë dhe që janë të fokusuara kryesisht tek demokracia vendore dhe angazhimi qytetar. Çfarë vëreni? Ka një lëvizje, ka një mbështetje, ka gjetur zbatim ajo filozofi që ju doni të përcjellni në komunitetet e qyteteve të ndryshme apo hasen ende barriera? Kur kemi nisur procesin e zbatimit të projektit të lëvizjes Benja, në fakt ishte pak sfiduese pjesa se sa do gjenë shoqëri civile poshtë Tiranës, flasim për qytete, bashki, disi periferike, zona larg qendrave, sepse e dim që shoqëria civile është mjaft e populluar në Tiranë. Dhe nuk e dinin se çfarë realiteti pristi, mendonin që nuk ishte, pasi ne kemi edhe një specifik që neve mbështesim edhe individu ose grupe individësh për posa OJF-ve të versionit klasik. Dhe e kishim pak me merak nëse do arrinim dot që të gjenim aktivist, persona të cilët kanë një kauzë dhe duan ta çojnë përpara, përkundrejt pjesës së komunitetit, një problematikë me bashkinë, me njësinë administrative ku operojnë, nëse kanë probleme grupe të rinj, të cilët duan, nuk i pëlqen diçka se si menaxhohet pjesa e investimeve infrastrukturore në shkollën e tyre dhe kështu me radhë, dhe menduam që nuk ose do gjenin ka shumë aktivist dhe ishim pak skeptik në fillim. Por tani shikojmë që kemi një numër mjaft në rritje sidomos të individëve dhe grupe të individëve, të cilët nuk duan që të jetë të përfaqësuar në skema klasike vetëm të OJF-ve, por që kanë një kauzë dhe duan të ecin me atë kauzë dhe të çojnë përpara. Ne kemi pasur raste ku individ, për shembull nga ura vajgurore, ka bërë pjesë e monitorimit të matjes të nivelit të ndotjes të ajrit nga guroret
dhe ka arritur të sidhet të ulë tavolinë dhe ministrin e mjedisit për të ballafaquar banorët me ministrin që shikonin se çfarë po na bëjnë gurorët, të cilët ju keni dhënë lejet, pasi ju nuk po e monitoroni dhe ato po ndosin ajrin dhe po sejnë problematika. Kemi grupe të rinjsh në Kamës, të cilët janë informal, të cilët janë ka mundur që të ngrenë kauza përkundrejt kryetarit të bashkisë pasi nuk arrin të që të hapi qendra rinore ku të rinjt të funksionojnë. Kemi grupe rinore në Vorë informale dhe këta të rinjt të cilët nuk shkojnë më shumë se sa 22 vjeç dhe shumë me interes kjo gjë madje, të cilët kanë lobuar fort me kryetarin e bashkisë, tashmë ka hapur një palestë të një shkolle e cila është braktisur dhe ata e donin si ambient për zhvilluar aktivitete rinore. Kështu që mund të themi që kjo është një shenjë e mirë që të paktën mund të ketë shpresë që të rinë do jenë aktiv dhe do duan që të shtyjnë përpara agendat. Por me të njëjtën qasje kemi gjetur kudo individ të spikatur, të cilën ndoshta edhe të lodhur, që asnjë nuk e ka vënë veshin, kam pasur problematike dhe gjej një lloj mundësie që nëpërmjet edhe këtij projekti ndoshta mund të çojë përpara problematika të ndryshme dhe kemi pasur edhe rezultate të vogla konkrete. Pasi mendojmë që qoftë edhe fakti që bashkia, pse ne kryesisht kemi aktori kundër nesh është bashkia, sepse dhe nevojat e komunitetit janë pranë bashkisë realisht. Dhe kur qoftë edhe një bashkia e din që është dikush që po i shikon, është dikush që po i vëzhgon, që po monitorohet shërbimi i transportit publik, që është dikush që për 3 muaj rresht ka hyrë dhe ka monitoruar shërbimin edhe në Durrës, kemi pasur një projekt për monitorimin e transportit publik në të Durrësit dhe i shkon me fakte konkrete që shikoni që nuk po zbatohet kontrata dhe ne po paguajmë taksat për këtë gjë. Atëherë shikojmë që ka një lloj reagimi disi pozitiv, po besoj se kjo është gjë e duhur që ti të paktën pak nga pak arrin që të përmirësosh diçka dhe e din që kryetarët e bashkive nuk janë zotë për 4 vjet atë pushtet dhe kujtohen ku vjen në zgjedhjet e ardhshme për të dalë për të lobuar, por fillojnë bën ato punë që kanë premtuar për të mirën e komunitetit, se nuk ka rëndësi se kush është në krye, por e rëndësishme është që të bëj ato që kanë marrë përsipër për të bërë. Pa diskutim, sepse dhe kryetarët e bashkive në fund fundit janë pjesë e këtij komuniteti dhe do të përballen me të njëjtat ambiente të përbashkëta. Aty jetojmë të gjithë. Për te asaj që jetojmë në shtëpit apo kështjellat individuale. Unë jeshi njëjtë me një të cilësi, rrugët janë të njëjta për të njëjtën cilësi, kështu që këto janë disa gjëra të prekshme për komunitetin, të cilët kanë goxha peshë. Nëse mund të sjell një shembull mjaft interesant që ne jemi ndjerë të befasuar në një zonë disi të thellë të Shkrelit, ato kanë mbi 15 vite që nuk kanë astubacione të ujrave dhe njerëzit ecin me orë të tëra që të ikin të mbushën ujë që ta kenë për gjithë javën. Do të imagjinoj se si mund të jetosh në ato lloj komuniteti dhe të gjithë bashkë janë si gjithë zona janë bërë bashkë, të paktën kanë mundësuar që të lobojnë që bashkia ta vënë malësisë më ta vënë në fokus që të nisi investimet. Dhe gjëja më qesharake që të paktën kemi konstatuar nga projekti është që atje është ndërtuar një ujësjellës, por për një distancë mjaft të vogël mungojnë tubacionet. Dhe është mjaft qesharake që nuk ka fonde për të. Nuk ka fonde, dhe ajo ujësjellës është nuk funksionon. Domethënë ai nuk funksionon. Dhe e sa që bëhen zgjedhjet u bëhet premtimit dhe këtë radhë u bën të gjithë bashkë, së bashku me përfaqësuesin e gjithë administrative dhe ishin të gjithë bashkë për të advokuar dhe e kanë futur në planet e ministrit për të shtruar. Po të nuk jetë as pa ujë. I bie të tenderohet investimi nga e para. Po të paktën për ata është jetësore të jetosh pa ujë. Në vitin 2018 është e pa imagjinueshme. Ju flisni për këtë zonën e largët në Shqipëri, por edhe në mes të Durrësit ka probleme të tilla. Ma merr mendja. Pasi po të shkoni pranë ndërmarrjes shoqërisë së ujësjellës kanalizimeve, do shihni njerëz me bidona që mbushin ujë te një çezëm me shoqërisë aty. Është shkurtër për këtë, sepse ajo që më ka bërë përshtypje e kam dëgjuar edhe nga qytetarët, do të thonë Durrësi ka qenë problem ujë që në kohën e verit. Jemi rritur me premtimin që do kemi 24 orë ujë. Fakti që ky problem ka qenë kohën e verit dhe sot akoma diskutohet
Do të thonë i njëjti problem, pra çështja e ujit për qytetin e Durrësit. Çdo fushatë elektorale ne e premtojmë. Është lë për të për dëshiruar shumë për për jetën. Megjithatë problematikat ka një lloj problematika pak është më të njëjta. Domethënë po hirtë së vërtetës reforma e re administrative territoriale që nisi zbatimin në 2015-ën ju la një barë, ok, për posë për gjithë problematikave të më pashme që kishin bashkit në funksionimi, ju la një barë akoma të madhe, sepse i rritim mjaftushëm geografikisht dhe kam përshtypjen që për to katër edhe disa nga funksionet që nuk i kanë pasur, të cilët nuk ju shoqëruan edhe me një kosto financiare nga ana e qeverisë qendrore. Dhe e gjithë kjo pjesa e përtypjes së shtrirjes gjeografike, të posë funksioneve të cilët e ta të doni pa kohë, kemi konstatuar të pak nga raportet e projekte që ne kemi mbështetur, si lëviz, që ka një loj problematika, për shëmbut që të kërkosh llogari bashkisë çfarë po bën me shërbimin primar shëndetësor, sepse tashmë është në përgjegjësinë e bashkisë, dhe shikonin që buxhetet për ato pothuajse ishin zero, sepse kostot e investimit dhe ne e dimë shumë mirë qendra shëndetësore, besoj se edhe në Durrës, po edhe në duhet të jetë njëta situatë në zonat pak periferike, po në bashki që kam monitoruar në 5 bashki, kemi pa që është goxha probleme dhe buxheti ishte zero, sa i thot nuk kam akoma nuk e ka për ty për riden mirë, që ai duhet të investoj para, ndërkohë që ende nuk i ka ardhur nga pjesa e. Për një sektor të cilin deri dje nuk e ka mbuluar. Nuk e ka mbuluar, prandaj është goxha. Ndërkohë të shërbimi është shkëputur disi nga këto komunitetet në zonat e largëta të bashkive dhe shpresojmë që kjo është një problematikë e cila realisht e vuajnë dhe ne na ka dalë si problematikë e raportuar që njësitë ose ato që njësh komuna ose fshatra, nëse mund të flasim terminologjinë e vjetër, njësitë administrative, kryesisht rurale, jashtë qendrave urbane, konstatoj që ka nuk marrin të njëjtën cilësi shërbimi me qendra bashkie, nëse mund ta themi. Dhe shikoj që pjesa më e madhe e fondeve kryesisht janë të investuar në qendrat urbane dhe zona periferike ka një problematik për pjesën e ofrimit të shërbimeve. Dhe neve ma di kemi mbështetur tani mjaft projekte cilë do bëjmë pikërisht këtë monitorim për të parë se dhe beso se kjo është si bëhet shpërndarja e buxheteve. Si bëhet shpërndarja e buxheteve, jo vetëm buxhet, por edhe cilësisë së shërbimit. Dhe themi se kjo do jetë mjeti më i mirë ndaj popullsisë që në zgjedhjet që vijnë, ato do kenë informacione duhur për të advokuar, sepse kur vijnë dhe bëjmë premtimin elektoral të zgjedhjeve vendore, do t'ju kërkohet shikoj se neve këtë shërbim ju nuk na e sinë ashtu siç duhet. Dhe neve duam një kontratë sociale me ju për të marrë këtë shërbim për pjesën e premtimeve elektorale. Shpresojmë që të jenë aktorët e duhur për ta bërë këtë gjë, pasi shpesh edhe interesat orientohen në mënyrë të gabuar, edhe nga shoqëria civile e interesuar për të thitur investime në fushat të caktuara. Fushat janë goxha me interes, për hirtë së vërtetës, neve akoma nuk e kemi mbyllur procesin e përzgjedhjes, kështu që është shumë shpejt, po ka një shtrirje goxha të madhe gjeografike dhe të larmishmërisë të shërbimeve. Të paktën deri më tani, për katër thirrje që ne kemi hapur, për 3 vjet, janë monitoruar dhe janë advokuar për rreth 20 shërbime të bashkive të ndryshme, qoftë për mundëm ujin, mbetjet, menaxhimin mbetjeve urbane dhe pastrimi i qyteteve, qoftë pjesa e kopshteve, dhe më standardet e kopshteve, madje është mjaft ndër për shumë, kemi qenë, projekti ka qenë ndër të vetmi që ka monitoruar dhe si funksionon kjo skema e adapton një kopësht, dhe më të se sa realisht ka funksionuar apo jo dhe kush kanë qenë problematikat nëse ka qenë e duar apo jo. Dhe më të janë monitoruar mjaft shërbime dhe janë se disa ndryshime të vogla, dhe të qëndësishme për komunitetin, ne i kosë mund të duken të vogla, por për komunitetin ka pasur goxha peshë dhe ka pasur një lloj ndryshimi disi të jetës së komuniteteve. Nuk mund të themi që për 3 vjet do ndryshoj çdo gjë. Çdo rezultat është pozitiv, sado i vogël që por ama ka qenë një lloj ndryshimi. Dhe gjëja më kryesore e qasjes të paktën tonë se lëvizës është që neve nuk synojmë që të ofrojmë shërbime. Po kundrejt atyre çfarë kanë bërë gjithë donatorët e tjerë në këtyre vite. Sepse ne besojmë që politikat të jenë afatgjate, duhet që komunitet, neve duam që të forcojmë që komuniteti të kërkojë llogari. Pikërisht ajo apatia që hapëm që në fillim.
sepse është konstatuar që qytetarët nuk besojnë më te pjesa politikës. Ankohen vetëm në pjesën e kafeneve sepse besojnë se nuk i dëgjojnë njëri. Edhe proceset zgjedhore shikoj që ka një rënje të numrit, sidomos pjesa e Durrësit, ka një rënje të numrit të votuazve, mund të ketë shumë arsye, por ndoshta edhe fakti që ato besojnë gjithmonë më pak te pjesa politikës që kushdo që do vi, do arrit do të ndryshojë jetesën e tyre. Dhe kjo ka bërë që pjesa që nuk kërkojnë as llogari, ka mjaft instrumenta të cilëve qytetarë mund të kërkojnë llogari. Sepse ka humbur shpresën. Dhe pikërisht neve kjo është gjë më e keqe që mund të ndodhë një komuniteti. Dhe në Durrës ne konstatojmë i gjithë komuniteti i gazetarëve, ne shpesh diskutojmë me njëri tjetrin, është mjaft problem në raport me qytetarët, pasi ata nuk flasin. Kanë humbur shpresën se po të ngrejnë zërin, asgjë nuk do të ndryshojë. Ndërkohë që ne të gjithë e dimë se së bashku po të bëhemi, sigurisht, i ndryshojmë gjërat. Sigurisht. Unë kam përshtypjen që është krijuar kjo ideja, domethënë për të patur ndërgjegjen më të qetë. Një individ thotë, "Më mirë unë nuk votoj fare, që të pak në mos më vrasin ndërgjegja për cilin do qoftë." Atë janë kryet politikës dhe çfarë do lloj gjëje. Po këtë ishte drejtë për t'u ankuar. Po. Sigurisht votoj atë mos u ankuar. Ndaj jam në kontradikt me këtë gjë sepse ajo të heq të drejtën që thotë Elda dhe jo të përgjegjësinë që unë nuk kam faj sepse unë nuk e votova parametër X politikan, kështu që ai unë s'jau kam un faj. Justifikohen rëndomt me këtë gjë plot njerëz dhe kjo s'është gjë e mirë. Tre burrat e shfaqjes suaj hynë në një proces zgjedhje. Po. E përfundojnë atë? Aty përdorim shumë metoda që supozohet të jenë demokratike, dhe ajo që thash më përpara, pasi i riu pranon çfarë do lloj zgjidhjeje, vetëm të jetë drejtë dhe thekson disa herë gjatë shfaqjes, pra më i vogli, domethënë më i riu. Kështu që përdoren të gjitha metodat, pra ajo që është interesante edhe komike, sepse vetë shfaqja në zhanrin e saj, përveç se karakterit politik që ka, konsiderohet si një satirë politike. Dhe fushatat gjatë kohës që ato bëjnë mitingje dhe fushata elektorale pretendojnë që, domethënë, gjithë secili prej tyre thotë, "Nuk keni pse të më zgjidhni mua, se dikush thotë un kam grua, kam fëmijë, gruaja tund djepin atje të tjetrin ngrihet dhe thotë, un nuk mund të më hani dot mua sepse un kam parazit, kështu që do helmoheni nëse do më hani mua, un kam mëlçin të smur, një këmbë kam më të shkurtër që do thotë do të hani më pak nëse zgjidhem un." Do të përdorin këto lloj, pra dhe nga anën komike që ka pjesa. Por sigurisht që rezulton në të gjitha rastet që të gjitha proceset janë të manipuluara nga i madhi me kusht që në asnjë moment mos të riskoj, mos të rrezikoj as pak, pra mos të sillet fare ajo thika e rjepjes ndonjërit prej këtyre, të paktën afër rreth të mallit. Pra është i gatshëm të psikologjisë gjithë secilin prej tyre, pra sepse gjithë kjo ngjarje ndodh vetëm brenda tre vetave. Kupton ku gjërat nuk janë aq të thjeshta për t'i fshehur. Dhe është i gatshëm të krijojë edhe koalicione të fsheta, pra me të mesmi dhe jo pa qëllim që quhet i mesmi, se është i gatshëm që t'i thrasi edhe shef këtij të madhit, vetëm pra ndodh pas pjesës së pas gjysmës së shfaqjes, arrin që një moment i mesmi, pra kjo përbën ngjarje skenike e quajmë, i thotë po shef. Pra më përpara ishin thjesht tre zotëri dhe ai domethënë jam dakord koalicionin, bëjmë këtë për shesh, ne për e shtresa e mesme, sa jo që ne jemi mësuar ta shohim një çik kështu theksuar në realitetin shqiptar. Po, dhe është në gjitha rastet e han një copë fileto nga i vogli. Je i sigurt në të gjitha rastet? Je komod në të gjitha rastet. Po në mes të detit, sepse kjo është e bukur, që në mes të detit, në mes të një hapësirë, në mes të një asgjëje, vinë plot faktet ndryshme që vërtetojnë të kundërtën e asaj që është prezantuar i madhi. Pra nëse ka thënë nuk mund të më hani mua sepse unë jam jetim, jam rritur jetim që i vogël, prindit më kanë lënë, kam shitur shkrepse në rrugë, vjen një fakt kur një ish shërbëtori i tij, pra i vjen dhe i thret kont, zoti kont. Pra është njeriu që e ka rritur majt lodrave të më të bukura, është i biri një konti, pra është njëri që jetën e ka patur krejt ndryshe nga ajo që ka prezantuar me kusht që mos të hahet. Dhe në fund, rezulton që ta mbyll këtë pjesën e shfaqjes, rezulton që në emër dhe të altruizmit, pra të vetë sakrifikohet ky i vogli tashmë, jo se e duam ne, kjo është në shërbimin tënd. Ti duhet ndihesh mirë në faktin që do të sakrifikohesh dhe i shërben
të gjithëve. Dhe ai nuk pret dot më. Pra, duhet lar, ai merr kohë në një moment caktuar i vogël i merr kohë, thotë do ishte pak më mirë, domethën që të paktën të laja këmbët. Po, është dakord thon ton, meqense ky do pranon të hahet, pse jo, dhe pse mos han dhe si zotri, jemi zotrin. Dhe gjatë kësaj periudhe pastaj rezulton që ky nuk është se hahet. Pra i madhi e zhbëri këtë qenie të rehet në politik. Pra, nëse ishte një iri që do të angazhohet në politik për karrierë, për pasionet e tij, skolastik në mendime, do të thotë ka kuptuar që kjo është politika, të ecim drejt e drejt, i bëjmë dhe bukur gjërat, kushdo të jetë të risku, vetëm të jetë e drejt, gjë që është pa interes për të madhin në këtë rast. Dhe në fund të shfaqjes rezultojnë si një trup i vetëm, si një merimang, e cila që i madhi qesh për gjithë transformimin dhe dërguarin në linjën që ky mendon që duhet shkoj i vogli, dhe i vogli që qanë, por që ka shkuar tashmë aty ku është i shkatruar. Gjë që nuk duhet ndodhë me gjithë ata që edhe të rinë që do t'jenë pjesë e shfaqjes edhe debatit më pas, gjithë se cili për tyre ka të drejtën të shohi nesër, pas nesër një politikan të ardhshëm këtij vendi. Por duhet të ketë shumë kujdes për mos të qenë aq i nënshtruar sa ndodh, kush do qofshin rrethanat që të vënë këta të mdhenjë, ta që janë më të kualifikuar në politikë. Zgjidhja që jep autori fundi, pra që jep autori shfaqjes është dukshëm pjesë e realitetit shoqërisë njerëzore. Në gjithë etapat e saj. Absolutisht. Jo, nuk është problem vetëm i shoqërisë. Ju si artist, do doni të jepni një zgjidhje tjetër për të përcjellë ndoshta një tjetër mesazh pa e hapur debatin? Si e mendon? Jo, pse jam dakord me atë çka ka rezultuar, e thjesht pjesa që autori ka menduar mbylljen e tillë. Sepse ata janë vërtet në det të hapur. Po, në momentin që këtij i krijojnë gjithë këtë rrethan, këtë pozitë, këtij të riu, pra nuk i shkon asnjëherë në mendje që të hidhet nga ky trap i lundrues, edhe të besoj që është më mirë për qenien e tij të luftoj me peshkaqenët ndoshta në det sesa me këto peshkaqenët mbi det. Domethënë ju do jepni të gjithë. Jo pa qëllim shkon në këtë, jo pa qëllim shkon në këtë rezultat që ai transformohet, sepse në fund të shfaqjes del që ai e ka dhe një kuti me konserva rezervë për të me bizele, me mish, ku diun për të ngrënë. Pra nuk ishte qëllimi për ta ngrënë apo jo këtë njeri. Problemi është për ta zhbërë. Jo. Pra sepse është ajo që ndodh rëndom. Në logjikën e politikës ta them dhe këtë se un po zgjatem, kërkoj ndjesë. Është simbolik e shoqërisë së sotme. Sigurisht, jo. Ndodh që ajo që pretendohet, kur një parti politike humbet zgjedhjet, kryetari i partisë duhet të shmanget. Duhet t'i japë dorëheqjen, duhet largohet nga posti drejtuesi kësaj. Ktu nuk ndodh sepse prandaj do rëndom që jo nuk i pranoj zgjedhjet, jo janë manipuluar votat, jo janë bërë. Kështu për të mos ambartur për vete atë përgjegjësi kur një subjekt politik bie. Pa diskutim. Prandaj do të sakrifikojmë patjetër të njëjtën. Subjekti i shfaqjes të kanë në debat, por edhe në zgjidhje të tjera. Hilda, si e shikon? Në fakt, nuk është se... Në rast se do ishe një nga tre personazhet. Jo, unë... Mesazhet arrit të përcidhen edhe në mënyrën se si e ka mbyllë autori. Dhe ndonjëherë është më mirë në ato lloj pjesë mbylljes, sepse është një lloj këmbane të paktën për ata që shikojnë se nuk duhet të përfundojnë të gjithë unison me ata që na drejtojnë, pra të kemi të njëjtë mendime, mos ketë uni ju mos të dali, të kemi të drejtën për të menduar ndryshe, për të sjellë ndryshe, të kemi lloj qasje dhe të vijojmë atë çfarë ne besojmë. Dhe është më mirë që pikërisht ndoshta edhe kjo pjesa tragjike e zhbërjes të një individi dhe krimit të unison të saj me drejtuesit e bën ndoshta akoma më të fortë mesazhin se sa që këto mesazhe që çdo gjë përfundon në gëzuar mirë, sepse kjo nuk është realiteti. Për të së vërtetë kjo nuk është realiteti fare dhe është më mirë ndoshta që tregojmë realitetin ashtu siç është, se sa që si do duan dhe ndërrojmë që të ishte. Duke ju falenderuar që ishit sot së bashku me mua, besoj mund të ftojmë edhe të rinjt e qytetit Durrësit, por edhe të periferive të qytetit dhe njësive të tjera administrative vendore që të ndjekin shfaqjen tuaj. Është e hapur për të gjithë. Të martën?
të martën në orën 17:00 në Pallatin e Kulturës Aleksandër Mojsiu ose Teatrin Aleksandër Mojsiu, sepse kjo diskutohet, Pallati i Kulturës ose Teatri Aleksandër Mojsiu, në sallën e madhe të këtij pallati. Shumë faleminderit dhe suksese. Ishte kënaqësi. Së bashku takohemi në emisionin e radhës.